Seanca së enjtës për deputetët e kuvendit ishte e fundit për sesionin pranverorë. Në të 34 seancat e zhvilluara gjatë kësaj periudhe u miratuan 87 ligje. Duke u nisur nga ky fakt, deputeti vetvendosjes Gazmend Gjyshinca, sesionin po e vlerëson si nga më të suksesshmit ndonjëherë. Pra ai 51% i fituar në zgjedhje po përkthehet në vullnet i cili i qëm përpara agjendën legislative dhe miratimin e ligjeve të reja. Pra ne kemi për herë të parë në pas disa vitesh në Kuvendin e Republikës të Kosovës një proces të vendimarrjes që është shumë më shpejt, shumë më efikas dhe që punon më mirë. Në këtë efikasitet sipas deputetit të opozitës, ndikuan edhe votat e deputetëve opozitarë. Tu vlen të përmendet edhe roli konstruktiv në disa raste i opozitës, për shkakun kemi pasur disa marrëveshje ndërkombëtare të cilat janë miratuar edhe me votat e opozitës. Si sesion efikas për nga numri ligjeve të kaluara, vlerësohet edhe nga njohës të punës së kuvendit. Me gjithat kritikohet zvarritja e disa vendimeve. Nuk ka pasur efikasitet në disa aspektet e tjera. Mund të përmendim këtu për shembul për zgjedhjen e gjyqtarëve të gjykatës kushtetuese apo për zgjedhjen në burde të caktuara, si që është e pasivizimi për disa vite i organit qyqtues të prokurimit. Deputetët do kthehen në kuvend në muajin shtator për t'i vazhduar seancat e rregullta.